Në faqen e parë duan ta kenë në shkrimin. E më pas, lexuesit do të njihen me veprën e re të autorit Xhavid Beqiri. Të ajnëtën, ky promovoj një libër të veçantë me që për të është prova e parë në fushën e prozës poetike. Ky tregon se pse ka afër shpirtit botimin e ri. Shenjat e autorit mund të kërkohen në secilin libër të tij, të ky libër nuk bëj përpjekje të fshi as pak. E të gjitha këto janë të strukturuara në përmbajtjen e veprës Shtëpia në Breg. 10 cikle me tregime ose proza të shkurtra poetike, secili prej tyre në mënyrë simbolike ka nga 7 proza. Ata që e lexuan u ndan fort të kënaqur. Moti nuk kam lexuar proza kaq të bukur. Veçanërisht me një pjesë. Ajo shtëpi, teksti kuror i gjithë librit, e shpalos volën e jetës së bardhë në librin, e identitetit të autorit më tej. Por, ajo është edhe shenjë përpjekjes përmbjetes. Synimi i autorit në këtë vepër është që të lidhet tradita letrare e shkuara me të sotmen e me vizionin për të ardhmen.